Jemi në fshatin Basum të Vushtris, veteran i luftës. Invalid i luftës. Invalid i luftës me lehën sy, e na po presim me na i thonë të fjallë. Mu ishte mja, qore, se po ka qeni mja. Shukjamë. Mu qita thmi, lekon. Hësni. Hësni mbjamëri? Sadiku. Sa antarje hësni? Shtalti jam qëtash. Pse hësni jam e lehë? Shtigre dhe valë qalë. Unë në vetë se kom pritë që ditë, e kom ditë që veç të i njeri që... Po në lebon për këta shqiptarë të gjurë që kanë hjek me vite, se tjerë që jo, Bastialil. Bastialil nuk jem su me hongër dinarën e huja së njerë se në ullë. Po smuva, rrëku smundja, u lendova në për luftë, më ka për smundje dhe kam një smundje të heshnav. Si patronit, ka monazat e smuta, e bubrek, kam një mëzur trash, lukë, shumë probleme kam. Po i lala kam një smundje minin gjithi në si patronit, edhe pi kokrat nervo pi. Kam pa gjumësi, kur gjumë i së merë, më kam nejt ashtu. Edhe ta kocë s'ka me punu mo, absolut. Dhe që shtu me dojnë, me nejt, me këshyrë, disi kanë... Që shpetën? Po ish, nuk i na jetu edhe kesh, gruja e fort, fëmija nisë mërrit, nona më kanë dimu gjithë, e falim dërej shumë. I na munu me molla, me mona, me thona, besa dhe klësh, klësh zagaritës, s'kom rrit. E munu me, veç mus me lypë t'i kënë, ne përkom muna si më shku kur me lypë. Kom thoni, i na ështarë, s'na lonë onash. Që këtë rastu më dohë dhe që shumë dohë dhe më hinë në gjartënet mu të të thmija. O, po të halil kur i e kene aty në ditëve se harroj. Kom me dek e se harroj. S'ni shrasja me bo. Shkova në komun për sejtë, se si mësu me bo. 18 vite kom nejtë social. Që një vit e gjysë me mjeke me kse e kom fitu invaliditet e nëzër shkollë. E kom fitu me smundje. Por që që, e ngre dhe gjorë në pijatë. Ko merë, ko pa cova, hypin e për qesëm të zeher, cofin, pikin pe tavonit, mi thmi. Në rejë, dhe ke kryma të ta gjim. Na, është edhe një vajzë e shpijës këtu, që na do të arrujmë prej kamera, po nuk do të arrujmë pa na i thonë dy fjallë edhe kjo. Që kemë? Unë jam Liri Dona Sadiko, jam vajzë e rejës në Sadikot, shumë grenore për një bobë si kë, që ka qenë luftor për këtë liri, për këtë pavarësi si së duartë, plus edhe odjen që e kam dëshmur, nuk është letë mu përbollë me eksisanësh, po gjithë ja ditë hokon edhe hikat prindve të mi, më shtynë që me mësu, me u bo ma e zgjume, me mësu më shumë, vesh me arriti shka më shumë, edhe me dojë që pëtojnë selamet, me po... Qa kështë dhe qenë dëshira jote më madhe? Dëshira më madhe është një jetë më e mirë, mësë me jetu në kushtet fështira, me posë mundësi më shkollu, mësë me konë ta me mësi njëri... Qa keni nevoj tash? Po, kina nevoj për një shpi më të mirë, me konë pak më të sigurët, se kina frikë me dojë, edhe në rrugë, me shku në shkollë, të të pëtë dalë, në e qorpen, të të pëtë... Nëse keni me bo shpinë, për ka një shëgëzu më shumë? Normal për bobin, momin, se këta... Janë, që shme thonë, arsia pësi na e në qiti. Janë arsia pësi na se djetu në. A i kuptoni babën edhe nonën që s'kanë mujtë me bo më shumë për ju? Normal që i kuptoj. Ka dhe që shkoj në shkollë pas një cënë, vece. Nuk du me mërzit bobin ta, mi thonë, a mi të pare. Që të shkoj në shkollë, të kam më në me angrë bëk, edhe shkoj pa angrë, pa pikë, thej në shpe, dhe që mësëmija stresu krypë me thonë që fëmija jam, po më lypë të i di që shikam kushtë. Në kënë arme e unë një shpinë. Dhe në qëmë. Në thonë një me të. Të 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 në, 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 të të të